Sulmuesi shqiptar Xhavair Suka është bërë sërish protagonist në skuadrën e tij iraniane Sepahan, duke realizuar një tjetër gol këtë herë në Champions League në kontinentin aziatik. Në fitoren që kjo skuadër arriti me shifrat 0-3 në transfert kundër skuadrës së Emirateve të Bashkuara Arabe Al Nassr. Bomberi Shkodrani, transferuar në mercatun e janarit në kampionatin iranian te kampioni i këtij vendi Sepahan, është duke kaluar një formë mjaft të mirë sportive, çka ka bërë që edhe trajneri Krençar të aktivizojë më shpesh titular. Pas dy golave të realizuar në javën e fundit në kampionat, Suka e nisi lojën si titular edhe në takimin e 5 në grupin C të Champions League-s aziatike kundër Al Nassr. Miqt kaluan avantazh në minutat e fundit të pjesës parë, ndërsa Suka e fitoi 11 metrash në minutën e 49, por që nuk u realizuar nga shokët e tij të ekipit. Megjithatë, në minutën e 69, Suka me një tëmajt të bukur prirët me portën, shënoi golin e dytë dhe sigurisë, pavarësisht se në fund Sepahan trevishoi shifrat, duke blenduar vendin e parë në grupin C me 10 pikë. 24-vjeçari Suka ka zhvilluar deri tani 10 ndeshje me Sepahan, duke realizuar 3 gola.